kemi një marveshje për cilën duket që është rënë dakord, por nuk kemi ende firma në letër. Të thuash, u arrit ajo çfarë është arritur para 10 vjetësh, 2013, pak a shumë e njëjë është. Përfundimi i konfliktit me Serbisë dhe Kosovës nuk është thjesht një çështje sigurisë rajonale, por është mbi gjitha çështje e sigurisë europiane. Një marveshje që vërtet të sjell normalizim në marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë, është shumë e vështirë të arrijet. Ky do jetë proces, nuk është një akt, kur ti ndodhet në pozitën e thaçit. Siç ishte thaçi në Ramuje, është kurti sot. Sot nuk ndodhi asgjë, prisim ndodhte gjyqi, epoka para gjyqit ishte shumë e fortë. Ta kishin parashikuar kjo maraton që duhet ta zgjasë. Do vazhdojnë ko, vazhdojnë. Do ta zgjasë ndoshta deri nesër për të bashkuar pastaj me protesta në një teorie, një revolucioni që filon nga kuvendi, pastaj shkon në shesh. Është si të bësh një dasëm vetëm bazuar në këto fjalë dhe të mbledhësh krushtit dhe të shohësh që fjalët janë të vërteta dhe ti bën dasëm edhe pa nuse, edhe pa dhëndër. Berisha synon që të sublimoj, ku dy unë të legjitimoj, gjithë akuzat që qarkullojnë, gjithë thashë theme që qarkullojnë, ti shndroj këto thashë theme, ti japi vlerë institucionale që pastaj të helmoj apo ti ketë si municion. Nëse nesër gjykata nuk vendos, si unë parashikoj, ata zhmangen konflikti drejt për drejt me Berisha, por pengojnë Berisha për të marrë pjesë në zgjedhje. Nuk duhet ta kishin ndërtuar ndonjë drejtë apo. Se në qëse ty të do popullit, dhe genisë i projekt politik, me PD, pa PD, nuk ka pikë rëndësi. Çështja me Gonigal, unë i mbajnë pikë pamjes që është hakmarje, është përpjekje për ta turpruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot janë armiku i ti kryesor. Te ardhme dhe Zoti Berisha është përcaktuar formalisht. Politikisht për mua te ardhme mund të përcaktuar edhe nesër. Se nëse nesër, Zoti Berisha vendos ta filon revolucioni, pra nëse nesër do ketë dhuna, në qytet, a i pasaj ka mbaruar eksperienca politike.